Jina tepër të zhgënjur nga pushteti vendor dhe qendror. Po pse e zhgënjur? Ja ta sollën Çakullin, do thoshte Jo, jina kryeministri. tepër të zhgënjur, pse? Jina fundi botës, si fshap këtu, për drita, për ujë, për rrugë. Fond jepet vit për vit atje, për maj kodre, Po? pastrohet i kanal vit për vit atje. Aha. Këtu ku është gjithë fusha nuk pastrohet as i kanal, as i vit. Ju s'mani mund t'jetë pastru kanal, a? Qa keni pastru vetë? I herë gjithsej, 40 dhe sa vjet i herë o pastru gjithsej. A kanë ardhi i herë? Në qa viti? Se moj men. Kolektori, po. Kolekta këta s'ka pyet kush në herë. Kolektori ku është? Është aty Ja, lartë? për sipër. Aty ke kallamat, a? Po, A i që u përmbyt juve? po, ai na përmbyt krejt. Dhe kryesorja është që na përmbyt na, vit pas viti, sepse liqeni gjithë verë nuk ka ku shko. Se s'ka kanal me vaditarat. Po. Uj ngel aty. Po. Kur fillon dimni, fillojnë shinat, ujdi shpërthe na merr gjithë. As na lemrojnë kur e shlojnë, e hapin gjithë. Se plus projt mas që vjet, hapet dhe liqeni kur vje shiu. Në këtu bëhet detu. As lemro kush. A mytën bakti, pula, a mytën tokat, s'ka fare gale këtu. Po Ne- kanë bet banorë këtu baba? A? Kanë bet banorë? Kanë betur banorë? Që jetojnë? Syrja ka banor. Është e mushme. Banor ka, kushte s'ka. Ne vujmë për kushtet. Pra taksa pagu s'ka, po nuk ka Nuk ka shërbime. kushte. Se ja, o shekulli 21. Me sakrifica pas sakrifica, e kanë sa ju ka i ma kanë njerëzit. Po këtu çdo muj do çesh makinë të rregullojsh. Me këta garroqe, me këta gropa. Jenë shpenzime. Kur e hodhën asfaltin? Këtë Çakullën. Po të shire votimet. Edhe asfalti për votime? Po, Të parë shumë të mendueshëm atje ke asfalti, qa? Nuk pëlqeu të asfalti. shti ekspert nuk ina. Po popull ina dhe kuptojmë dhe shofim. Rrugë pa krys në dhe asmi vend botës. Edhe pa fund. Aja rrugë për mua është e pa vleshme. Se është veç mesi. Ku do shkojmë? Kur të sa shke asfalti, ka do të shkojsh? Po kur të hysh ke asfalti, ka do të dalsh? Ka do të futesh? Po më dal këtej, po kështu është. Po, ojësoj, ma mirë ma sta boshin atë asfalt. Jina shtepër të zhgënjym.